Krijuesi I këngës së famshme Lulebor, himni të muzikës lirike shqiptare të kënduar në vite dhe kudo nga çdo shqiptar, Simon Gjoni, vjen I përjetësuar tashmë edhe nëpërmjet një monografie shkruar nga biri I tij, Andis Gjoni, në kuadër të 100 vjetorit të lindjes së kompozitorit dhe dirigjentit të madh. Jam munduar të ngelem I paanshëm që monografia të jetë sa më përfaqësuese, të tregojë jetën e një personazhi, në të gjitha aspektet, human, njerëzor, muzikal, profesional. Bashkëshortja e kompozitorit ndan me ne disa kujtimet e kësaj shprehet se për Simonin ishte e rëndësishme të ruante identitetin shqiptar në çdo kompozim të tij. Ka qenë me këto këngët e para, me një kitarë në Shkodër. Mbasandaj, kur erdi nga Çekoslovakia, mbas studimeve, krijimtaria e tij ka qenë kryesisht simfonike. Është nga kompozitorët që tingëllon Shqip. Do me thënë se identiteti kombëtar është shumë I rëndësishëm për një kompozitor. Kush e bën identitetin kombëtar? Gjuha, muzika, kostumet, letërsia. Prandaj I thoshte se çdo vepër duhet tingëlloj Shqip. Nuk ka vlerë nëse nuk tingëllon Shqip. Dhjetra dirigjime dhe kompozime të shkodranit Simon Gjonit, a I ka lënë pas një kontribut të vyer në repertorin shqiptar. Simon Gjoni ka qenë ndër dirigjuesit e parë të orkestrës simfonike të teatrit, operas dhe baletit dhe orkestrës së radiotelevizionit shqiptar.